Argjendi është gati të arkivoj një nga performancat më të mira të 10 viteve të fundit dhe me politika monetare akomoduese e kërcënime geopolitike. Mund të shfaqet si rezervë me vlerë. Ekspertët e mallrave në Global X theksojnë se rritja e vazhdueshme e kërkesës industriale, veçanërisht nga sektori diellor në Kinë, ka çuar në një hendek midis ofertës dhe kërkesës që pritet të arrijë në 17% në 2024-ën, gjë që rrit mundësinë që çmimi të rritet në të ardhmen e afërt dhe fal një raporti me arin aktualisht mbi mesataret historike. Me një deficit tregu dhe kërkesë industriale në rritje, Argjendi tani ofron një mundësi interesante për investitorët, theksojnë ekspertët. Në vitin 2023, duke vazhduar një tendencë trevjeçare, kërkesa fizike për argjend ka të kaluar ofertën. Kërkesa industriale për argjend ka vazhduar gjithashtu të rritet, duke arritur një rekord të lartë fal kërkesës së fortë në sektorin diellor dhe për automjetet elektrike. Vetëm në vitin 2023, kërkesa globale e Kinës për argjend u rrit me 44%, duke përbërë më shumë se 40% të totalit industrial global. Sipas skenarit bazë të Bloomberg, instalimet globale fotovoltaike pritet të rriten me 125% deri në vitin 2030. Kina përbën pjesën më të madhe të kësaj rritje të parashikuar në instalimet vendase, që potencialisht pritet të rriten me 66% më shumë në të njëjtën periudhë. Përsa i përket ofertës, ekspertët thonë se tregu global i argjendit është në deficit, me prodhuesit meksikan që duken të jenë fajtorët kryesor. Prodhimi global i minjerave ra 1% nga viti i kaluar, duke arritur në 830.5 milion ounce në 2023-in, ndërsa Meksika regjistroi të parën ulje të prodhimit që nga viti 2020 për shkak të grevave. Nxitjet makroekonomik mund të mbështesin argjendin madje më shumë se arin sipas studiuesve. Dy metalet e çmuara mund të krahasohen lehtësisht, pavarësisht disa dallimeve sipër masat e tregut, në të cilin argjendi gjen më pak vend dhe përdorimin industrial, i cili kontribuon me rreth 54% të kërkesës vjetore, për argjend krahasuar me 7% të arit. Pavarësisht këtyre dallimeve, argjendi shpesh quhet ari i dytë. Pasi rënje e prodhimeve reale dhe një dollar më i dobët amerikan, mund t'i mbështesin të dy metalet. Raporti Argent, i cili matë sasin e argentit të nevojshëm për të bler një onsari, ka qënë me satarisht 67 gjatë 30 viteve të fundit. Me arin në nivellet më të larta të gjitha kohërave dhe raportin aktualisht mbi 80, Argjendi mund të ofroj mundësi duke qenë më pak i shtrenjtë dhe duke u shfaqur si një rezervë me vlerë.